mërzit shumë. Po i doket që ju kam mshel krejt udhët. Nuk ka faj. Qashtu është. Edhe tha se nuk i ka met kurgjo tjetër, pos mu qu edhe me shku vet ai në konak të Ismetit. E kom qu Sokolin me nejq punë. Po me sap edhe ata e ka kthy si këta tjerët Ismeti. Po, çka po ta merr menja mu qu me shku une vet te Ismeti. A na e kish fal gjakun? Me hi në konak Ismetit a? Ti e din sa e lidht jom kon une me Besën. Edhe fort ma merr menja që edhe Besa i ka thonë me na e fal gjakun. Kurgja për neve nuk kish pas ma mirë se me na fal gjakin. Po po tutna se kanë me tranu naj sen oj bi. A ma lejen ti babë që me shku une atje? Kqyr se po të sheh nakush prej katunit, e tani thuj naj sen. Me i ngu fjalët e katunit, çdo ditë ish vra dikush në këtë vend. Po thu se ka mu ndreq puna a? Nuk kem çka me hup ma. Pse mos me provu edhe qështu babë?